Albanian Sounds ishte aktiviteti radhës i shoqatës kulturore Rokjakaj, e cila për herë të parë zgjolli si destinacion pikën turistike të Vermoshit. Gjatë dy neteve u zhvilluan dy koncerte nga studentët e Rock Academy të degeve jazz dhe klasike, shkolla verore e cila zhvillohet prej 5 vitesh tashmë në Shkodër gjatë gjithë muajit gusht, me pjesëmarrjen e studentëve nga Ballkani dhe Europa. Koncerti datës 23 u hap nga lahutari Pretashnilaj si mikpritje e traditave të zonës për të vazhduar më pas me koncertin e klasës jazz të drejtuar nga Merkelian Kapidani dhe të ftuar special Sokol Prekalori në violin dhe Bardh Jakova në fizarmonik. Por për ne ka një knatësi e madhe. E shpresojmë që ky bashkëpunim të vazhdojnë edhe herë tjera. Edhe pse për ne si muzikë, si muzikanta klasik nuk është e lehtë mira me instrumente akustike jashtë. Megjithatë, jena jashtë zakonisht kënaqur, unë jam i kënaqur me studentët e mi. Edhe shpresoj që edhe publiku këtu ka një kënaqësi më atë që na kena bë. E kena bë me gjithë zemrën, kjo ka garanci. Patyshim që mirë që të ketë ma shumë koncerte, aktivitete. Kjo ka të bëjnë elementin turistik normalisht, i cili duhet promovojnë bukurit natyrore që ne kemi dhe në një farë mënyrë të ketë ma bashkëpunim me shtyre dhe ne që merremi konkretisht me aspektet artistike, koncerte, galeri arti, fotografi, pra në farë mënyrë ajo që nuk ekziston, një lloj bashkëpunimi i drejtë dhe i fortë për të promovuar bukuritë e vendit tonë. Koncerti datës 24 i drejtuar nga Pacalin Pavaci, solli në skenë klasën e Rock Academy Classic dhe e ftuar e kësaj nate ishte sopranoja Klodiana Brahimi. Të dy koncertet u paraprin nga refleksionet e studiuesit Ardian Dreca mbi temat nga eposi tek erosi, si të afërmohemi në shoqni, hapësira urbane, jemi ajo çka kemi ndërtuar ne vetë.